Mirëshëndetje gjithëve, mirë se erdhët një tjetër video. Sot duhet të tregoj rutinën time të kujdesit të flokëve. Në fakt, përgjatë gjithë kësaj kohe më keni kërkuar shumë që të tregoj për produkte që unë përdor, duke pas parasysh që kemi qenë bashkë nga rrugtimi im për lyerjen për herë të parë të flokëve dhe deri tani që i mbaj flokët vetëm të dekoloruar. Por në fakt asnjëherë nuk jam ndier shumë rahat me produktet që unë po përdorja për flokët dhe të arrija deri në pikën që mund bëja një video dhe t'ua tregoja edhe ju se çfarë unë vendos tek flokët e mi. Kam eksperimentuar shumë si me shampot, sepse ju kam thënë herë tjetër që flokët e mi janë shumë të yndyrshëm dhe tek floku kaçurrel është pak problem për pjesën e shampëve, sepse edhe si flok, vetë fija e flokut kaçurrel është më e dobët se sa ajo e flokëve të drejtë. Por përveç kësaj, kam pasur të gjithmonë probleme për produktet që përdoreja për stilimin e flokëve, vetëm ndonjë tek tuk mund të më ketë lënë për shtypje të mirë, sepse nuk më pëlqenin shumica e shkumrave ose gjelërave që ishin në treg, se floku ose ishte ngjitur mbas koke dhe dukesha tmerrsisht keq ose ngrinte shumë. Unë kam shumë inat kur del ai kaçurreli, ashtu i ngrir dhe me shkëlqim, domethënë nuk duket fare original. Dhe kam shumë bezdit, sidomos të bëhet tek flokët e mi, nuk e dua fare, më mirë nuk përdor asgjë dhe i le flokët ashtu siç e kam marrë formën, siç duan ata vet, se sa të përdor produkte që më sjellin në këtë rezultat. Pastaj edhe flokët e mia kanë kaluar shumë periudha tranzicioni, sepse unë deri në klasë të 7 i kam pasur flokët e drejtë, pastaj filluan të më dukeshin si flokë të pakrehur, pastaj flokë me onde dhe është dashur shumë kohë që kaçurreli im të marrë formë tamam dhe të jetë në këtë formë që është sot. Dhe sot, për herë të parë, dua t'ju tregoj fiks produktet që unë përdor për kujdesin e flokëve. Janë produktet, ndoshta nga produktet që unë kam përdor më së shumti, domethënë për më shumë kohë. Dhe jam ndjerë me të vërtet rehat, jam ndjerë shumë mirë se si mi mbanin flokët dhe për këtë arsye duhet të tregoj edhe ju. E di që produktin e parë e njifni, sepse është shampoja me bisht kali, që bëri boom tek faqa kur e postova para një muaj, në fakt tani u bë rreth një muaj, gjysë dy muaj që unë po e përdor si shampo. Gjithsesi tek videoja tjetër ju do gjeni çdo detaj të shampos tek flokët, por, ky bishti i kali dhe ginsengu bëjnë mrekullitë të flokët. Flokët janë shumë të shëndetshëm, shumë të ushqyer, më shumë volum dhe kanë më shumë shkëlqim. Shampoja është 400 ml, kështu që unë për rreth 2 muaj që kam që po e përdor këtë shampo jam super okay, ka akoma. Kështu që shkon për një kohë gjatë dhe është dhe shumë ekonomike. Kjo është shampoja më në detaje, Shamina Brand. Gjithsesi ju mund ta shikoni dhe më mirë këtu lart. Diku këtu lart do lë dhe linkun e videos me review-n që do japi të gjitha detajet për produktin, por që nëse keni flokë që po ju bien, flokë pa volum, flokë të yndyrshëm dhe po kërkoni një shampo bimore e cila do jetë një bombë vitaminash, mineralesh, atëherë këtë shampo duhet ta shikoni mirë review-n dhe ta provoni. Unë përveç shampos flokëve dhe ndonjëherë në një mask ose që e kam bler ose e kam bërë vet, nuk kam përdorur balsam tek flokët sepse nuk më pëlqen të se balsami nga që ti zbut shumë flokët, mua kaçurreli nuk më rrinte mirë dhe më rrinte ngjit mbas koke. Gjithmonë i kam evituar, por duke qenë që u bë kohë tani, po bëhen rreth 2 vite që unë në mënyrë të vazhdueshme po i mbaj flokët e dekoloruar, duhet të s'bën diçka për ta mbajtur flokun të butë dhe të ushqyer si thua gjithë kohës. Dhe duke qenë që shampoja ishte Amina Brand, unë mora edhe balsamin, po ashtu të Amina Brand për ta provuar. Këtë balsam tani vonë kam nisur ta përdor që në momentin që leva flokët dhe përdor vetëm në gjatësinë e flokëve. Domethënë duke filluar nga këtu dhe poshtë. Më pëlqen ky balsami sepse ka në përbërje vajin e arganit, ka në përbërje gjalpin shija, por edhe vajin e hithrës. Vaji i arganit është shumë i mirë për ushqyerjen e flokëve, për rigjenerimin e flokëve. Gjalpi shija po ashtu është shumë i mirë dhe për daljen e flokëve të rinj dhe për hidratimin e flokëve. Gjalpi shija shumë persona e përdorin, sidomos ato që kanë flokë të thatë dhe duan t'i japin flokut ta ushqejnë atë, ta bëjnë flokun të ndihet më të butë, po ashtu edhe për hithrën që ju mund ta njihni se në Shqipëri ka pafund dhe mund të njihni nga këto kurat naturale ku përdoret lëngu i hithrës për të trajtuar rrënjën e flokëve, pra dhe hithra ka një efekt shumë të mirë për stimulimin e daljes flokëve të rinj, por edhe për të ndaluar daljen e flokëve.
Unë në fakt balsamin nuk e përdor në rrënjën e flokëve. Me gjithë këto vajra që ka në përbërje, jam e sigurt që floku im do e ndjej shumë dhe do e ndyroset më shumë. Por ama, këto periudhë që e kam përdorur, floku ka qenë super, edhe pse është i dekoloruar, në dush e krep pa problem, edhe floku është shumë i butë kur e prek shumë. Duke pasur këto tre lloje të ndryshme vajrash që ju i keni parë që tek gjithë linjat e produkteve për flokët, se zbon duhet të jetë është njëri nga këto produkte sepse janë të domosdoshme për flokët. Por ajo që më bën përshtypje është sepse janë në sasi të lartë. Gjithmonë tek lista e përbërësve këtu mbrapa, fillojnë dhe vendosen emrat e atyre përbërësve të cilat kanë sasinë më të lartë. Dhe unë e shikoj këtu që vaj i arganit, gjall pisheja dhe vaj i hithrës janë duke filluar që nga emrat e parë sepse janë në sasi të lartë. Dhe unë jam mësuar gjithmonë tek balsamet të shikoj për shembull këto gjërat natyrale ose këto vajrat të shikoj tek 2 ose 3 përbërësit e fundit. Domethënë një pikë aty sa më thënë që ka vaj i arganit dhe okay. Prandaj, duke qenë që janë edhe në sasi të lartë të ky balsam, edhe efektet e flokët ndjehet. Gjithashtu, duke pasur dhe këto vajra në përbërje, ndihmon shumë edhe në këtë sasi kaq të lartë, ndihmon shumë edhe në mbrojtjen e flokut, sidomos ne që jemi të ekspozuar ndaj nxehtësisë, kur flas për nxehtësinë, kanë fjalën për piastrën, e kanë fjalën për tharsen e flokëve, por edhe në këtë periudhë që janë rrezet e diellit dhe duke pasur këto vajra në përbërje, ky balsam nuk lejon krijimin e majave dyshe, e mbron flokun, e bën atë më të fortë dhe floku ka më shumë shkëlqim. Unë personalisht ju sugjeroj mos ta përdorni në gjithë gjatësinë e flokëve, domethënë duke filluar që nga rrënja, mos ta përdorni tek skalpi, sepse unë përgjithsisht nuk kam eksperiencë mirë me balsamët dhe me këtë as nuk kam guxuar ta vendos tek rrënja dhe e vendos vetëm në gjatësinë e flokëve duke u fokusuar edhe tek maja dyshe. Dhe bëj pastaj dhe krerin e flokëve. Këtu e ka të shkruajtur shumë qartë që është shampo për t'i dhënë hidratim flokëve, për t'i bërë më të menaxhueshëm, sidomos ne që kemi floka çorela dhe duhet bërë kreja e flokëve në dush, por edhe ato që kanë flokë të drejtë të dekoloruar që fillojnë dhe ngatrohen këthe nga fundi, shampoja, balsami do ju ndihmoj shumë që t'i menaxhoni më mirë flokët tuaj. E thotë edhe këtu që floku është më i plot, më me shumë volum, më me shumë shkëlqim, por do jetë edhe më i fortë. Balsami është i sigurt për të përdorur nga gjithë tipet e flokëve. Këtu e thotë që pas larjes së shampos duhet aplikuar balsami dhe mbahet 10 deri në 15 minuta, që mendoj se është shumë. Unë asnjëherë nuk e kam mbajt as 10 minuta jo, por gjithmonë e kam mbajt 3 ose 4 minuta maksimumi, ku kam bërë ndonjë scrub ose ndonjë gjë trupit dhe më pas e kam heq balsamin dhe pas të bëni shpjarin i flokëve sigurohuni që ta hiqni mirë balsamin dhe mos të lini shenja si thua të balsamit pas shpjarit tek flokët se pastaj do të keni flokët si kasht. Dhe kjo nuk është vetëm këtë produkt, por është një kështu këshill në përgjithësi. Në fakt, këto dy produktet e Amina Brand, të cilat janë të gjitha produkte natyrale, mund t'i gjeni tek siti Aminës në internet, por gjithsesi unë të përshkrimë dua lë dhe linkun e Facebook-ut dhe linkun e Instagramit, por edhe të website-it të Aminës, që aty mund të shikoni më me detaje për pjesën e produkteve, të shikoni edhe review-t, ato review-t janë interesante me foto para dhe pas, kështu që shikojeni një herë. Pastaj, produkti tjetër, cili është produkti më i çuditshëm, është ky gel i flokëve që unë po përdor. Domethënë, kam bler pafund gjelera, shkumra, gjëra në supermarket, në përparukeri, në përdyqan, domethënë kush shikoi të shkoja ta blej produktin dhe ta provoja. Po asnjëra nuk po më ngjiste fiks ashtu. Mi mbante flokët ashtu siç doja unë dhe mos mi ngrinte flokët. Më kishte mbaruar, nuk e mbaj mend se çfarë po përdorja atëherë. Një gel apo një spray, ka qenë një spray për flokët, kështu i ujshëm, që okej, ishte okej, por edhe më kishtë mbaruar, edhe po kërkoj aty ato gjërat që kemi në banjë, dhe shok të gjelin, dhe ky ishte i vëllai tim, dhe unë fillova ta përdor, dhe që atëhere, kam 4 muaj që e përdor, dhe ai nuk e din, që unë i marr gjelin dhe e përdor për stilimin e flokëve, por super, dhe me thënë, nuk e di fare, e pyeta para sa kohë se ku gjendet dhe më tha që e kishte marrë tek berberi, por nuk është se kishte ndonjë informacion, kishte kushtuar ndoshta diku tek 14 ose 15 mijë lekë dhe kjo është 200 ml dhe mund ta mbash për deri në 12 muaj dhe un kam 3 muaj që apo e përdor, edhe nëse do e kisha bletë të ri, kaq. Do kisha harxuar për 3 muaj. Është super. Prit, unë as nuk e kam lexuar se për çfarë
Kujen ndihmon shumë që kaçuria të marrë formë mirë dhe nuk lejon që floku të ngrihet. Në fakt, i gjithë sekreti është sepse te këto produkte kaç është sasia që ju duhet. Edhe unë gjithmonë e bëj në këtë mënyrë. Edhe bëj pop tek flokët. E tani do më ngrin duart, po të shkëti shplaj. Aroma mbaj një qikë që si parfum burrash, po ok. Me gjithë këto aromë intensive që kanë produktet e aminës, e mbulojnë aromën e gjelit. Por që është shumë i mirë. Kështu që ju mund t'i kërkoni burrave të dashurve ose vëllezërve t'u ablenë për dyqani berberësh. Dhe ta provoni, sepse është me vërtet shumë i mirë, edhe sasia më pëlqen shumë, çmimi më pëlqen shumë. Dhe në fakt kaçorelin mban për një kohë gjatë, po e shikoja këtu tek hold, që është 5, niveli 5, niveli më i lartë, dhe kaçorelin mban shumë mirë, edhe për 2 ose 3 ditë. Dhe produkti i fundit, nga rutina ime që unë përdor është sigurisht shampoja e thatë. Unë po përdor këtë batist, sepse në fakt është super e famshme. Dhe në fakt po përdori atë bjonden, për flok bjond, por ajo më mbaroj dhe shkova për të rimarë për sëri, dhe kur pash këtë që ishte një shampo e thatë që të, i bën flokët të ndihen më të freskët, dhe sigurisht marketingu atyre është on fleek. Ja, kjo ishte një nga shampot më të dashura, e kishte notën 4.6 nga 5 yje, dhe unë e more dhe po e përdorë. Shampoja e thatë, unë them gjithmonë që është një shpëton në ato raste kur nuk do të bësh larje një flokëve, kur ke një urgjencë dhe duhet të dalësh dhe nuk e kohë të lash flokët, dhe absolutisht nëse jeni në marrëdhënie pune të përditshme dhe doni që flokët tuaj të duken shumë mirë, ose jeni në shkollë ose ku ta diun, thjesht doni që flokët të duken mirë, duhet se s'bën ta merrni një shampo të thatë. Përgjithsisht nga gjithë të shampo të thata që unë kam përdorur, më kanë dhe një efekt mirë. Absolutisht që Batiste është super linjë, mua më pëlqen shumë, efektin e ka pasur shumë të mirë, e gjeni në internet si produkt, në Amazon, në eBay, mund të gjeni edhe në ndonjë dyqan supermarket në Shqipëri pa problem fare. Dhe përdoreni, përdoreni këtë, mund të filloni me një tjetër dhe pastaj derisa të gjeni Batiste ktheheni tek kjo linja, por që se s'bën ju duhet një shampo e thatë. Në qoftë se do arrini të gjeni edhe nga ato versionet më të vogla për t'i mbajtur në çantë akoma dhe më mirë, sepse nuk zën shumë vend edhe kështu. Kur ke një produkt të rehatshëm, nuk të bezis ta mbash në çantë për ditë dhe absolutisht hyn shumë në punë. Kështu pra, këto ishin të gjitha produktet që unë po përdor për flokët. Edhe flokët i kam shumë mirë. Rënjë flokësh nuk kam më, sepse unë kam pasur historikisht shumë rënjë flokësh. Flokët nuk i kam të dëmtuar nga dekolorimi. Kjo vjen një për faktin sepse unë nuk është si lyeshëm shpesh, i lyej gjithmonë flokët me diferencë 3 ose 4 muaj, dhe këto metoda të reja të lyerjes së flokëve, jo balayage, jo këto efektet ombrës, snowflakes, e gjitha këto ndihmojnë që edhe kur fillon floku të dalë nuk është se duket shëmtuar ajo rënja e flokëve, por që absolutisht në qoftë se doni ta mbroni flokun tuaj, mos abuzoni me dekolorimin, mos shkoni në çdo parukier që del para ose që bën çmimin më të lirë, tregoni pak selektiv tek kjo gjë dhe përdorni produktet e mira. Të thot, produktet e mira nuk janë gjithmonë produktet më të shtrenjta, por tregoni të zgjuar tek blerja, shikoni mirë listën e përbërësve në çdo produkt që blini dhe shikoni review-t në internet për të dhënë një ide. Kjo është e videoja që unë kisha përgatitur për ju sot. Në bashkë do shihemi javën tjetër me një tjetër video. Deri atëherë, mirupafshim!